Policia e qarku të Lezhës ka sekuestruar një arsenal të tërë municionës luftarake se finalizimit me sukses të operacionit të koduar pranvera. Pas një jetimi disa mujor dhe një aksionit të mirë koordinuar, efektivët blut policisë të këti qarku kanë bëvë në pranga 12 personat akuzuar për armbajtje palejesi dhe vrasjet paramenduara të mbetura në tentativë. Si rezultati masave të marra, të hartuara nga drejtoria e policisë qarkut Lezhë, operacioni pranvera në qarkun e Lezhës u finalizua me gjetjen dhe sekuestrimin e këtyra armëve dhe municioneve luftarake. 12 automatik model 56, 6 kush 20 model 56, 2 pistoleta TT, 3180 copë fishek luftarak, 2 granata dore, 2 kalep tritoli së bashku me fitilin zjarë për cjellës, si dhe një shëjit mitralozi me 100 copë fishek. Gjatë kësaj periudhe, të operacionit pranvera janë evidentuar 5 vepra penale me përdorimin e armëve të zjarit, konkretisht 3 vrasje të ngelura në tentativë, 1 vjedhje me armë dhe 1 kanosje, ku është bërë mundur arestimi autorve si dhe sekuestrimi armëve të zjarit. Ndaj personave të arrestuar ka filluar tashmë procedimi penal, ndërkohë që 8 prej tyre ishin shtetas të shpallur në kërkim. Finalizimi me sukses i disa aksioneve nga policia e qarkut të Lezhës e rendit ato në strukturat me efektivitet në luftën kundër trafiqeve dhe krimit të organizuar.